Unë garantoj të gjithë që tek Federata Shqiptare e Futbollit do të gjeni gjithmonë një derë të hapur, një zë më shumë, një motiv më të fortë për të bashkuar këtyre kauzave, këtyre evenimenteve dhe këtyre ngjarjeve për të përversuar sa të pak cilësinë e jetës tonë në Shqipërinë tonë të përbashkët. Jo, nga kanceri i gjirit mund preken mosha shumë të reja, nga kanceri i gjirit mund preken edhe burrat. Kështu që ai nuk përjashton askënd në asnjë aspekt. Prandaj të gjithë duhet të kemi kujdes dhe duhet të marrim masa paraprakisht me shenjën më të vogël që mund të kemi. Qoftë ajo edhe një shenjë banale, le të mos jetë asgjë. Ne është mirë të drejtohemi me një herë mjekut specialist për të bërë minimalisht një ekografi. Aktiviteti fizik, jeta e shëndetshme, kanë një, si thua, favor në uljen e riskut për kancer gjiri. Sporti, ushqimi shëndetshëm dhe gjithçka janë shumë favorizues për mos u prekur. Ne nuk kemi askush që të paraqyjmë asnjë lloj arsye apo nga ana tjetër të rim të qajmë të vuajmë apo të themi që pse na kapi edhe ne. E rëndësishme është që kjo gjë të kapet në kohë dhe ne të vazhdojmë që të bëjmë kontrollet tona në kohë. Dhe prandaj gjithë ky ndërgjegjësim dhe i ri shumë përshtat mendoj Federatës Shqiptare të Futbollit. Një falënderim shumë i veçantë shkon për federatën që në këtë pozicion super të favorshëm zgjodhi që të bëjë një aktivitet kaq të rëndësishëm.